Marina Boçi dhe jam 12 vjeç. Tani, shumë nga ju mundeni të jeni duke menduar se jam shumë e vogël që të qëndroj këtu para jush. Mundet të jetë e vërtetë, po nuk jam aq e vogël sa të mos kuptoj gjërat që po ndodhin rreth e rrotull meje. Se si kjo tokë, për të cilën ka luftuar paraardhësit tanë me vite të tëra, po shitet pa dy mendje. Jam 12 vjeç. Dua të ëndërroj për shkollën time dhe dua të plotësoj ëndrrat e mia. Po është shumë e vështirë për mua, sepse po mendoj për të gjitha gjërat që po ndodhin që po shqetësojnë familjen time dhe shumë familje të tjera shqiptare. Shikoj të rinj të cilët janë të stresuar për situatën e tyre ekonomike, të moshuar me lot në sy për mallin për fëmijët e tyre, për situatën e tyre ekonomike dhe vështirësinë jetësore. Më vjen shumë keq, më vjen shumë keq kur shoh motrën time ekselente bashkë me babain tim që duan të shkojnë jashtë shtetit për një jetesë më të mirë. Unë e dua Shqipërinë dhe dua të kem një jetesë këtu. Dua shumë që unë të kem një shkollim këtu, prindrit e mi një punë dhe të ëndërroj si gjithë moshatarët e mi jashtë shtetit. Sepse shikoni pak rreth rrotull jush, shikoni pak tërë moshat e ndryshme që keni rreth rrotull. Ne sot jemi fëmijët e këtij vendi, po nuk jemi vetëm fëmijët e këtij vendi, jemi e ardhmja e Shqipërisë. Na jep një arsye të qëndrojmë, të mësojmë dhe të ëndërrojmë në këtë vend, pa pasur frikën se do të na dëbojnë nga vendi jonë. Unë kaq kisha për të thënë, sepse unë kaq kisha për të thënë, dhe mendimin tim do e mbaj gjithmonë fort, dhe se kam shumë njerëz që më thonë që duhet kem frikë të dal këtu para. Jo, nuk do kem frikë.